Kur nuk e kam imaginuar se do ta jetoja ditën kur i marrën, do ta ndanin disa njerëz në tanët dhe detyrë. Himariotët kanë qenë historikisht himariot në radhë parë. Bile i kanë thënë vetes ai shumë himariot sa që doin të bënin edhe republikën vetë. Se janë dhe pak republikë vetë nga mendja, kështu që doin të bënin republikën vetë edhe këtu në territor. Sina që nga kjo tani që i marrën, që nga ca që nga me Tiranën, e ca që nga me Athinën, çfarë hyn këto këtu? Këto janë pjesë e lodrave politike. Këto janë pjesë e lodrave politike me mendje dhe me zemrat e njerëzve. I marra është e i marjotve dhe i marjotet janë ata që janë. Janë në lirin dhe në drejtën e tyre ta quajnë veten si duan, po si do i ta quajnë veten për nga origjina, në fund të ditës emrin e kanë himariot. Dhe himara si Tropoja, si Saranda, si Gjirokastra, si Vlora, si Durrësi është Shqipëri. Dhe të gjithë ata që jetojnë në Himar janë qytetarë të Republikës së Shqipërisë, janë të gjithë të barabartë dhe nuk ekziston, nuk mund të ekzistojë në imagjinatën time se mund të ndahen në ca të nënës, e ca të njerëkës, e pastaj secili të zgjedhë se kush është nëna e vet e kush është njerëka e vet. Këto janë njësoj si që janë ata që i flasin të gjërë. I marra ka histori, ka një histori shumë të pasur, dhe i ka një histori të pandashme. Nuk mund të ndash historinë e i marrës, marrës si mas qevit një copë, të thush, jo, kjo, këshu. Jo, është një histori. është një histori. Dhe ajo që e simbolizon këtë që po them unë, është fytyra e Vangjel Dules. Çpun ka Vangjel Dulja në Himar, përveç se si një qytetar i Republikës së Shqipërisë, si çdo kush tjetër, dhe me çfarë të drejte, me cilën të drejtë, i jep gojës për të nxitur përçarje dhe për të folur absurditete dhe për të folur marrëzira të cilat nuk kanë lidhje fare as me jetën e përditshme të himariotëve, as me jetën e përditshme të shqiptarëve, as me jetën e përditshme të shqiptarëve, të përditshme të grekëve, as me Shqipërinë, kanë lidhje vetëm me synimet e disa njerëzve shumë të vegjël që kanë interesa përçarje dhe që nuk i përkasin fare këtij shekulli. I vijnë nga shekuj të tjerë. Vijnë nga territoret më të zymta të historisë. Prandaj është mirë që të gjithë ta fusin mirë në kokë këtë. Se përpara sa të kenë çdo gjë tjetër, çdo tjetër, himariotët kanë himarën. Dhe himara nuk është për të marrë e për të quar këtej e për të quar ande. Himara është për ndetë tu. Dhe asë për të marrë këtej e për të marrë ande. Himara është për të ndetë tu dhe për të qënë vëndi ku lullëzon jeta e familjeve himariote dhe generatat tjera të himariote. Edhe të vijnë të tjerët janë mirë se ardhur, pa tjetër, por himara është ajo që vjen nga historia dhe që pa tjetër imponohet nga ardhmja. Nuk mund të bëhet himara shesh për përshesh. Aq më tepër pastaj me gjithë këto broçkulla. Jo po i marrin pronat, jo po i zhveshin nga kjo, jo po i zhveshin nga ajo, jo po i mohojnë këto, për çfarë po mohojnë? Cila, çfarë po mohojnë? Asgjë. Përveç se po punohet me të gjitha
mënyrat me të gjitha mundësitë sa ti të mundur që të përmirësohet çdo ditë. Bëhet çdo ditë më e bukur, bëhet çdo ditë më mikpritëse, bëhet çdo ditë më e pasur. Po këto janë shumë fjalë. Ka vetëm një fjalë që duhet ta mbani mend. Se vangjel për vangjel vajti kjo punë. Një nga arsyet pse ky proces po përmbyllet, dhe po e them shumë hapur dhe shumë drejt për drejt, është këmbgulja dhe ajo mania gjirokastrite. Gjirokastrite dhe dini u si janë. Thërimen e fundit nuk e lëmë pa e numruar e evangjelit që ka mundu. Prandaj dhe bashkia është bërë me krah, prandaj dhe kadastra është bërë me krah, se ka një usta që i rimbi kokë edhe i thotë këtu, këtu, këtu. Dhe prandaj edhe marrëdhënia është më e afërt dhe më e afërt në banorët, sepse ka një njeri që ja u kam thënë ditën e parë kur ka arë prefekt, provoni ta merrni telefon edhe më tregoni kur do ndodhi që nuk do ngrej telefonin. Kështu që doni vangjel për punë, ja ku ikim.